Dorina, mirë se erdhe. Çfarë synojnë qytetarët përmes kësaj proteste? Çfarë kërkoni konkretisht ata? Përshëndetje Esmeralda. Në orët e parë të mëngjesit, në fakt sot 10 rajë qytetarë janë mbledhur në qendër të kryeqytetit për të protestuar dhe për të marshuar më tepërisht marshkas nga ngjarja e fundit e fjert, një ngjarje që ka revoltuar, le të themi, një pjesë të mirë të shoqërisë, kryesisht janë prindërit ata që janë prekur nga kjo ngjarje dhe pikërisht siç e pam edhe nga sinkronet që u dhan pak më parë, prindrit të shqetësuar thonë që duhet të reagojnë, duhet të kemi një reagim të tërë shoqërisë, çka do thotë që nëse në komunitetin ku ne jetojmë kemi par apo hasur ngjarje të tilla kriminali, qoftë nga cmime seksuale apo edhe dhunë fizike psikologjike ndaj fëmijëve të raportojmë këto në instancat të përkatëse. Edhe pikërisht në shenjë ndërgjegjësimi 10 qytetarë kanë dalë sot në protestë dhe në këtë marshim ku pjesëmarrësi ishte edhe kryetaria e kuvendit zonja Lindita Nikolla, ku dhe ajo dha mesazhet e saj sensibilizuese. Ajo që duhet të themi Esmeralda është se kryesisht kur ka ngjarje të tilla kemi të tilla marshime apo protesta që në fakt ditën e sotme nuk ishin të shumë qytetarët që morën pjesë në këtë marshim, për fat të keq duhet thënë. Dhe ndonjëherë mbetemi vetëm këtu, pra vetëm tek këto marshime, tek këto protesta dhe nuk ka veprime të mëtejshme. Lind nevoja nuk ishte shumë qytetarë sot. Ne kemi parë edhe marshime të tjera që janë bërë për ngjarje të përafërta, jo të njëjta, por që ka pasur një numër më të madh qytetarës, më pas kemi rastisuar edhe në ngjarje të tjera edhe më të rënda siç ishte vrasja e 8 vjeçarit. Pra nuk besojnë te kjo lloj revolte apo thjesht janë neglizhent. E vërtetë Esmeralda, ka dhe qytetarë që nuk besojnë në fakt pikërisht në këto kauza të ngritura përmes protestave. Do të kujtojmë për shembull vitin e kaluar, le të themi një nga protestat më masive ka qenë ajo ngjarjes portunimit që ndodhi në Kamës, pra nga roja e shkollës. Ndërkohë që ditën e sotme ishin të pak në numër, le të themi, qytetarë që morën pjesë në këtë protestë, edhe vetë prindrit që kishin marrë sot pjesë në këtë marshim, pra ishin të shqetësuar për këtë fakt se pse qytetarët ngrihen në protesta vetëm në raste për shkak ka ngjarje politike. Kur ka revolta politike, atëherë qytetarët ngrihen në protesta, ndërsa për kauza të tilla ku prekin drejt për drejt fëmijët e kësaj shoqërie, prindrit le të themi janë hezitues dhe nuk marrin pjesë në këtë protesta. Ky është një shqetësim që ngrihet edhe nga vetë prindrit, por me sa duket duhet edhe një reagim më i gjerë se sa i vetë shoqërisë nga ngjarjet e tilla pra përmes protestave apo marshimeve. Duhen veprime ligjore, le të themi, ku edhe vetë zonja Lidia Nikolla bëri të ditur se ditën e sotme përfaqësues të opozitës dhe pozitës do të kishin takime të përbashkëta pikërisht marshkas nga ngjarja e fundit, ngjarja e fjerit, në mënyrë që të merren më tej plane konkrete veprime se çfarë duhet bërë në të tilla raste, si duhen parandaluar të tilla ngjarje, pasi është e kotë le të flasim kur fëmijët vriten sot dhe heshtet nesër. E vërtet, kjo është situata Esmeralda dhe pikërisht ky është shqetësimi më i madh sot i prindërve. Shumë prindër janë të pasigurt për fëmijët e tyre. Pam pak më parë një prind që e revoltuar thonte se me frikë e dërgoi fëmijën tim në shkollë, ai u ndjehet e pasigurt. Çfarë duhet bëjë shoqëria në këtë rast? Duhet kemi një reagim dhe zbatim të ligjit. Në momentin kur kemi denoncime të tilla, kur raste të tilla dërgohen deri në polici, është më tej pastaj përgjegjës policia e shtetit që të marrë masat e duhura dhe më tej të gjitha instancat në mënyrë që veprimet të tilla të mos stopohen dhe të mos ndalohen me kaq. Mirë, Dorina, faleminderit.